gjatë mbledhjes KLP-s, ndërsa më herët janë betuar edhe 8, më falni, antarët e SPAK janë betuar para presidentit Ilir Meta për strukturën e posaçme antikorrupsion. Kjo strukturë e posaçme është mirëpritur edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, të cilët kanë ofruar angazhimin e tyre maksimal për ngritjen e SPAK si lufta kundër krimit të organizuar. Ndërsa ne kemi në këto qaste kolegun Arsen Rustat. Përshëndes Arsen. Ja. Përshëndetje Elda, jemi sërish transmetim drejt për drejt. Ben Kraja është emri i ri i prokurorisë, njohur ndryshe si SPAK, kundër krimit organizuar e korrupsionit, një emër i cili ka marrë pëlqimin e Këshillit lart prokurorisë dhe shumicën e votave, plot 6 vota, për shkak se ka pasur një pikëzim maksimal në menaxhimin e burime njerëzore, po ashtu edhe eksperiencën e drejtimit. Po cili është prokurori Ben Kraja? Në fakt prej vitesh ai ka një karrierë në prokurorinë e përgjithshme, po ashtu ka qenë prokuror një ndër prokurorët e dosjes Durrës Kukës, abuzime me Durrës Kukës autostradën e Kombit, por së fundmi ishte edhe drejtuesi i njësisë dekriminalizimit. Vetë zoti Kraja, po ashtu Kondili dhe Dumani nuk kanë qenë pranishëm në momentin e votimit, ndërsa Altin Dumani ka marrë 4 vota, Edvin Kondili ka marrë 1 votë, ka marrë vetëm votën e kreut të Këshillit të lartë të prokurorisë, i cili ka vlerësuar platformën, por edhe prezantimin, por ashtu dhe vizionin e Dumani, e Kondilit. Por Kondilit, do të kujtoj çfarë ka ndodhur një ditë më parë dhe ditën e sotme. Një ditë më parë u bë prezantimi i platformave ku Arben Kraja ka deklaruar se unë, nëse do të jem kryet të SPAK, do të kërkoj që rrogat e prokurorëve të SPAK dhe drejtuesit të SPAK të mos vendosen nga qeveria, pasi në këto moment cënohet pavarësia. Do të kërkoj që të kemi një ligj për rrogat tona për të pasur pavarësi totale. Ndërsa përgjigjja që ka dhënë kreu i Këshillit lart prokurorisë ishte se uroj të arrish, por të luftosh për ndryshim e buxhetit është njëta situatë si kur të luftosh grupet kriminale apo korupcionin, pasi është një luftë e vështirë për ndryshuar buxhetin. Gjithsesi, nga ana tjetër, Kraja është shprehur se do të ketë një strategji komunikimi në lidhje me SPAK dhe median, po ashtu e publikun, duke mos cënuar sekretet hetimor, por duke bërë transparencë për çdo hetim të nisur, për çdo rezultat dhe për çdo vendim që gjykata jep për hetimet që ka bërë SPAK, ka dënim apo ka fajsi apo pa fajsi. Nga ana tjetër, ajo është shprehur se ndër vite kemi çeduar me luftën kundër krimit dhe korrupsionit, kjo për shkak se edhe raportet e Hollandës, Gjermanisë apo vendeve partnere të Bashkimit Evropian kanë nxjerrë në statistikat e tyre se nuk kemi arritur rezultatin e pritshëm. Ndoshta gjitha këto, vizioni, platforma CV apo edhe strategjia i kanë dhënë Arben Krajës numrin maksimal të votave, plot 6 nga 4 me 1 që kanë marrë 2 konkurrentët e tjerë në garë, Altin Dumani dhe Edvin Kondili. Po Elda. Po, ndërkohë që më herët e kishte kërkuar në një farë mënyre besimin e KLP-s për të drejtuar në fakt SPAK-un, pra këtë strukturë posaçme të ngritur tashmë dhe të përshëndetur edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE. Në fakt, ai kishte kërkuar mbështetjen para ditës sotme, ai ishte një prej 8 prokurorëve të cilët u betuan para presidentit duke nënshkruar edhe betimin, por edhe mbi kushtetutë e para presidentit në lidhje me besnikërinë, por gjithashtu edhe për kushtimin që do të ketë ndaj detyrës si prokuror i SPAK. Nga ana tjetër, ai kërkoi edhe mbështetjen e kolegëve të cilët me sa duket i arritin, ndërsa nuk ka munguar dhe reagimi SBA-ve për betimin para presidentit të 8 prokurorëve të SPAK duke dhënë mbështetjen maksimale. Të shpresojmë tashmë që gjithçka do të shkojë siç duhet, por nga ana tjetër rezulton që ky votim i Krajës erdhi me 45 minuta vonesë, pasi më herët u pati një incident ndërmjet Këshillit lart gjyqësor dhe Këshillit lart prokurorisë, e pikërisht për këtë sallë në cilën ne po tentojmë të futemi pak brenda për të kuptuar se çfarë ndodh. Është salla e KLD-s, ish KLD-s, të cilën ndan aktualisht KLG-ja dhe KLP-ja. Janë këtu në këto momente, nuk e di sa do ishte e mundur të merja vetëm. Ndoshta edhe në një prononcim, nëse do jetë e mundur, meqense është pak e vështirë, është pak e vështirë, janë ulur sërish antarët në karriget e tyre, pasi ka një tjetër rend dite të ngjeshur, do duhet bëhen zëvendësimet dhe përcaktimi drejtuesve të përkohshëm në disa prokurori kryesore, por siç është edhe prokuroria e Elbasanit, ku Elida Kaçkini mos gaboj, drejtuesja e prokurorisë Elbasanit tashmë është pjesë e SPAK dhe vendi i saj ka mbetur bosh. Aktualisht KLP do të vazhdojë mbledhjen dhe është pak e vështirë. Kemi një koment për zgjedhjen e kreut të SPAK, por nga ana tjetër ndoshta mund të kemi një reagim të mëvonshëm edhe nga vetë drejtuesi i ri sapo zgjedhur Arben Kraja.
Huelda. Po Arsenio, e qartë, i gjithë raportimi juaj e lidhur me këtë se çfarë ka ndodhur ditën e sotme, më përfundimin me zgjedhjen e kryetarit më të ri.